vllajt të një ish ministri të Partisë Socialiste të mazhorancës që ka qenë dënuar nga gjykata italiane për 7 vite pikërisht për trafik droge. Gjithsesi, episodin Saljani do duhet ta diskutojmë më gjatë debatit sonton, por nuk është episod, është një ngjarje e rëndë. Burgosja e zotit Saljani, patjetër nuk është një episod, është një ngjarje e rëndë, patjetër që është një nga ngjarjet më të rënda të situatës opozitare në këto vite. Do t'ju pyes gjatë për formulën që keni zgjedhur për eficiencën e këtij aksioni që sot ka nisur me kaos në parlament, por ajo që shoh për momentin, eficienca e vetme ditore që keni vjel si produkt ka qenë ndëshkimi i deputetëve tuaj edhe një herë tjetër, ndoshta kësaj radhe me masën e sigurisë ndëshkimore maksimale që mund të arrijë në 2 muaj. Me masë, dikush të ndëshkohet me burg, dikush me bati. Un kam qenë në fakt në mbledhje të degës 9 këtu në Tiranë për zhvillimin e protestës dhe nuk kam informacionin e fundit mbi masat ndëshkimore. Nuk ka asnjë surprizë. Ata kështu e kanë mbajtur pushtetin e tyre me të gjitha format, duke vjedhur shqiptarët, duke shitur Shqipërinë, duke vjedhur dhe shitur taksat e shqiptarëve, duke dhunuar opozitën. Dhe patjetër që ishte e pritshme, ne nuk ndalemi jo për masat që marrin ta, po ne nuk do ndalemi. Ne jemi një opozitë tashmë e bashkuar, do na kenë përballë deri në plotësimin e kërkesave të opozitës. Formalisht deri në momentin që flasim, i ndëshkuar është vetëm kolegu juaj Zoti Noka, ndërkaq për të tjerët pritet masa të tjera ndëshkimore në raport me veprimet që kanë kryer ditën e sotme në seancë. Zoti Dervishi, çfarë ju tha seanca e sotme? Reminiscencë nga e kaluara, kishte ndonjë komponent risi, e kishit këtë pritshmëri nga opozita dhe është kjo formula që vlen për sot? Pyetjet vështira, në kuptimi ka qenë si thua e paralajmëruar habia, do të thonë si thua kurioziteti ishte çfarë do të bëjnë ndryshe nga çfarë kanë bërë në kushtet të tjera kur kishin probleme me si thua legalitetin dhe pranimin e opozitës në parlament me kërkesat për komision hetimor dhe çështjet e tjera. Por tashmë jemi në ato fjalët e para që ju thatë, ju përmendët kaos, përmendët luftë dhe opozita çështjen e Saljanit, dënimin e